Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mësojeni sa nuk është të vonë. Njerëzit që vuajnë nga kjo sëmundje e kanë të ndaluar nga mjeku të përdorin hudhrën. Hudhra ka një larmi të efekteve shëndetësore në trupin e njeriut. Përveç se promovon një sistem të mirë të tretjes dhe sterilizimin, hudhra ka dhe efekte të forta në regullimin e lipideve të gjakut, uljen e kolesterolit, gjithashtu edhe frenimin e qelizave të tumoreve, uljen e sheqerit të gjakut, mbrojtjen e mëlçis, forcimin e imunitetit e të tjera. Edhe pse hudhra është ushqyes shumë i shëndetshëm për trupin e njeriut, ajo ka edhe një përbërje shumë të mirë për të gjithë organizmin. Në përgjithsi, ekzistojnë disa grupe të njerëzve që nuk duhet të hanë hudhrën. Një prej tyre janë edhe personat me sëmundje të mëlçisë. Shumë njerëz kishin zakon të hanin hudhrën për të parandaluar hepatitin. Sidoqoftë, një mënyrë e tillë është jashtëzakonisht e dëmshme për personat me hepatit. Kjo për shkak se hudhra nuk ka asnjë efekt të viruseve të hepatitit dhe përkundrazi. Disa komponentë hudhrës madje mund të stimulojnë stomakun dhe zorët të pengojnë sekretimin e lëngut tretës në traktin e zorëve, duke rritur kështu simptomat e personave me hepatit, si për shembull të vjedhat. Por më tepër, përbërësit e paqëndrueshëm në hudhër do të zvogëlojnë qelizat e kuqe të gjakut dhe hemoglobinën në gjak, dhe mund të çojnë në anemi, e cila nuk është e favorshme në trajtimin e hepatitit. Gjithashtu, një grup tjetër personash të cilët nuk duhet të konsumojnë hudhrën janë personat të cilët vuajnë vazhdimisht edhe nga diarreja. Nëse njerëzit vuajnë edhe nga këto probleme të diarres ose vazhdimisht kanë vuajtur nga ato, ata nuk duhet të hanë hudhër. Nëse ata nuk i kushtojnë vëmendje këtij njoftimi dhe vazhdojnë që të konsumojnë hudhër, aroma pikante e hudhrës do të stimulojë zorët dhe më pas do të çojë në hipertension të mukozës së zorëve. Do të përkeqësojë edemën, do të bëjë kështu sëmundje më të rënda të organizmit. Një tjetër grup i personave që nuk duhet të konsumojnë hudhrën dhe e kanë të ndaluar në bazë të ekspertëve janë personat me sëmundje të syrit. Njerëzit të cilët vuajnë vazhdimisht nga glaukoma, katarakti, gjithashtu dhe sëmundje të tjera të syve, duhet që të konsumojnë më pak hudhër në dietat e tyre të përditshme. Mjekësia kineze beson se konsumimi i afatgjatë i sasive të mëdha të hudhrës dëmtojnë mëlçinë dhe syt. Përndryshe me kalimin e kohës, ajo do të çojë më shumë simptoma serioze, siç janë shikimi i dobët, tingëllimat e veshit, humbje e kujtesës e të tjera. Përveç se duhet të hani më pak hudhër, ato gjithashtu duhet të hanë më shumë ushqime të pasur me vitaminën A, vitaminën B1 dhe riboflavin, siç janë mëlçia e kafshëve, vezët, qumshti, karrotat, domatja e të tjera. Grupi tjetër i personave që nuk duhet të konsumojnë hudhrën janë ata me sëmundje të rënda. Në përgjithësi, të hani hudhër, speca dhe ushqime të tjera pikante është e dobishme për njerëzit e shëndetshëm për të ruajtur shëndetin afatgjat. Ndërsa për personat që janë të sëmurë rënd dhe janë në kujdesin mjekësor, ngrënia e hudhrës do të sillte efekte anësore të konsiderueshme në trupin e tyre. Komponentet që përmbajnë hudhra jo vetëm që do të ndikojnë në efektin e ilaçeve, por gjithashtu do të kenë reagime zinxhir me ilaçet dhe pastaj të përkeqësojnë edhe sëmundjet tuaja. Një nga leatët më të mirë për shëndetin tuaj është edhe hudhra, por konsumimi i saj me stomak bosh bën çudira për organizmin. Gjithashtu, ajo mund të shkaktojë probleme mjaft të mëdha. Hudhra është antibiotik dhe antioksidues i fuqishëm. Ajo e mbron stomakun nga infeksione dhe sëmundjet. Një grua e cila kishte probleme me tensionin e lartë të gjakut, hëngri një kokër çdo ditë esër në mëngjes. Kjo është mënyra më e mirë dhe më e sigurt për të mbajtur tensionin e gjakut nën kontroll. Më e mira nga të gjitha që të konsumoni një herë në ditë nuk ka asnjë efekt anësor, siç është edhe rasti i ilaçeve të ndryshme. Inflamacionet të gjitha llojeve mund të parandalohen edhe të shërohen me hudhër. Edhe ata që vuajnë nga artriti duhet të kenë dobi të jashtëzakonshme me përdorimin e hudhrave. Ngrënia e hudhrës esëll jo vetëm që do ju ndihmojë kundër simptomave të artritit, por edhe kundër dhimbjeve që lidhen me të. Hudhra është shumë e dobishme edhe për mushkërinë, sipas ju mbron edhe ju kuron nga sëmundjet respiratore
të cilët mund të prekin aparatin e frymëmarrjes. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Për shekuj me radhë, hudhra është konsideruar si një ilaç i shenjtë dhe besohet se mund të shërojë çdo sëmundje, nga të ftohurit deri te murtaja. Hudhra është mjaft e dobishme për organizmin e njeriu, por cilat janë vetitë e saj shëruese dhe pse duhet ta përdorim atë? Si fillim, hudhra ka veti të fuqishme antimikrobike dhe përdorimi i saj në mjekësinë tradicionale ka qenë edhe shpëtuesi jetëve para se të zbuloheshin medikamente. Hudhra po ashtu na mbron edhe nga tumore. Studimet kanë treguar se njerëzit që hanë shumë hudhër kanë më pak prirje të preken nga sëmundjet famkeqe. Hudhra po ashtu mbron nga shumë probleme të zemrës, pasi relakson enën të gjakut dhe redukton presionin e gjakut. Përbërësit e hudhrës edhe klinikisht kanë dëshmuar se ndihmojnë arteriet të pastrohen nga kolesteroli, si dhe e bën gjakun më pak të ngjitshëm, më pak të prirur për të krijuar mpiksje. Hudhra ka 1% të forcës së penicilinës dhe mund të luftojë një numër të madh të bakterieve. Problemin me shumicën antibiotikëve është se bakteria krijon rezistencë ndaj tyre, por kjo nuk do të ndodhë me hudhrën. Shumë prej kompanive pasurohen me anë të shitjeve të produkteve me kremra të ndryshëm për të mbajtur lëkurën të pastër, por në fund rezultati është zhgënjyes. I kombinuar me produkte të tjera, hudhra mund të jetë një shërues mjaft i mirë për lëkurën tuaj. Një thelpi hudhër në ditë përmirëson shëndetin tuaj, ndërsa 2 deri në 3 thelpi në ditë ju ndihmojnë për të parandaluar ftohjen. Kur e përdorni në ushqime, ju mund të prisni deri në 10 minuta pas gatimit të tyre dhe më pas të shtoni hudhrën. Provat klinike të cilat janë publikuar së fundmi kanë treguar se presioni i gjakut të vullnetarët është zvogëluar nga 1 deri në 5% pasi kanë marrë hudhër. Kjo mund të zvogëlojë shanset për goditje në tru me 40% dhe sëmundje të forta të zemrës me 30%. Hudhra është një nga produktet që mund ta gjejmë në tregjet e fruta perimeve gjatë gjithë stinëve të vitit. Megjithatë, si çdo produkt tjetër, edhe hudhra ka stinën e sezonit të saj. Ajo është e vogël, por punën e bën të madhe për organizmin e njeriu. Por cilat janë arsyet pse duhet të hani më shumë hudhër në verë? Hudhra ndihmon në mirëmbajtjen e funksionit dhe shëndetit të zemrës. Ajo pakson gjasat e shfaqjeve të tumoreve dhe lufton edhe infeksionet. Vlerat më të mira hudhra i ofron nëse konsumohet në gjell, sepse gatimi tjetërson të gjitha përbërësit mirëbërës të kësaj barishteje. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Ekspertët rekomandojnë ngrënien e të paktën 2 hudhra në ditë për të përfituar të gjitha vlerat e saj. Hudhra mund të përmirësojë shijen në shumë ushqimeve të verës dhe ofron pak kalori. Mjafton një ose 2 thelpi hudhra, jo vetëm për të gatuar diçka të shijshme, por edhe për të marrë vlerat e nevojshme të saj. Gjaku i njeriut mund të trashet për shumë gjëra të verës, duke shkaktuar humbje nëpërmjet djersës, dhe njerëzit duhet të pinë më shumë ujë që të hidratohen. Hudhra njihet si ndërperimet më të mira për hollimin e gjakut, madje shmang edhe trompozë. Hudhra është e pasur edhe me vitaminën C. Gjatë verës njeriu duhet të marrë prioritet marrjen e vitaminës C, si nëpërmjet ushqimeve, ashtu edhe nëpërmjet suplementeve. Lëkura ka më shumë nevojë për të marrë këtë vitamin, sepse është gjatë gjithë kohës ekspozuar ndaj rrezeve të dëmshme ultravioletë. Një racion prej 28 gram hudhra ofron dhe plotëson 15% të dozës rekomanduar ditore të kësaj vitamine të rëndësishme. Hudhra është shumë e pasur me antioksidues të cilën luftojnë në dëmin që shkaktojnë radikalet e lira në organizëm. Antioksiduesit e hudhra mbështesin mekanizmin mbrojtës të trupit kundër dëmeve të shkaktuara prej këtyre substancave. Përpos tyre, hudhra mund të ulë kolesterolin dhe tensionin e gjakut dhe të mbrojë trurin nga sëmundjet që i kanosen si pasojë e moshës ose stilit të jetesës. Vlerat më të mëdha të hudhrës i ofron nëse konsumoni të gjallë pa e gatuar atë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.